Mirëmëngjes nderuar teleshikues, mirë se vini në News 24, po ndiqni fleshin informativ. Socialistët në sekretariatin e etikës kanë marrë masa ndëshkimore për 24 deputetë të Partisë Demokratike lidhur me incidentet dhe kaosin e krijuar në seancën e ditës së hënë në kuvend. Dënimet më të rënda janë dhënë me përjashtim 2 muaj nga parlamenti për kreun e grupit Partisë Demokratike Gazmet Bardhi, deputetët Flamur Noka dhe Bledion Albati, ndërsa për të tjerët penalizimi është me 40 ditë. Partia Demokratike do të vazhdojë aksionin e saj në kuvendin e Shqipërisë duke penguar normalitetin parlamentar. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmet Bardhi tha pas mbledhjes së grupit se demokratët nuk friksohen nga referimet në SPAK apo nga masat ndëshkuese për veprimet e tyre. Ai akuzoi qeverinë për abuzime me tendera për vjedhje të shumta. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Blendi Klosi cilsoi djegjen e karrigeve nga deputetët e opozitës jo akt politik, por thjesht vandalizëm. Gjykata kushtetuese refuzoi ftesën e Komisionit Posaçëm Antikorrupsion të drejtuar nga deputeti i Partisë Socialiste Fatmir Xhafaj për të qenë pjesë e tij. Kryetaria e gjykatës kushtetuese Olta Zaçaj i ka dërguar përgjigjen refuzuese kuvendit me argumentat e saj, duke nënvizuar se ky institucion nuk mund të jetë pjesë e saj. Rusia dhe Irani në 3 raste, një prej tyre i ndodhur së fundmi, kanë shpërndar deklarata zyrtare dezinformuese kundër vendit ton. Ministri i Mbrojtjes Piro Vëngu tha në Komisionin Parlamentar të Dezinformimit se nevojitet strategji dhe mekanizma ligjor për të përballur me këtë fenomen që shqetëson gjithë botën. Këshilli i mbikëqyrjes i Bankës së Shqipërisë vendosi të mbajë të pandryshuar normën bazë interesit në nivelin 3%, ndërsa guvernatori Genceiko njoftoi rregullatoria për institucionet e mikrokredive, të cilat duhet të shtrëngojnë masat për dhënien e kredive. Gjykata e Durrësit la në arrest me burg tre zyrtarë të bashkisë së Rogozhinës, ndërsa për dy të tjerët vendosi arrest shtëpie dhe detyrim paraqitje. Ata akuzohen për shpërdorim detyre, falsifikim dhe mashtrim, pasi regjistruan kasollet e bagëtive si të dëmtuara nga tërmeti, duke i shkaktuar shtetit 350 milion lek dëm. Avokati i mbrojtjes së ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu, për të cilin është rihapur hetimi për çështjen Gërdeci, kundërshtoi në GJKO akt ekspertimin ekonomiko-financiar dhe përgjigjet e ekspertëve lidhur me procesin e demontimit. Sipas avokatit Enrik Ligori, ata janë vetëm specialist që e kanë pohuar edhe vetë dhe janë thirrur nga prokuroria për të dhënë mendim. Sulmi i Iranit ndaj Izraelit me 180 raketa balistike ka shtuar frikën për përshkallëzim në Lindjen e Mesme, ndërsa të dyja vendet lëshuan paralajmërime ndaj njëri tjetrit. Izraeli është zotuar se do të kundërpërgjigjet. Ushtria izraelite njoftoi të mërkurën vonë se 8 ushtarë të saj janë vrarë gjatë luftimeve kundër grupit militant Hezbollah brenda Libanit. Sipas raportimeve, 7 ushtarë të tjerë izraelitë u plagosën, disa prej tyre janë në gjendje të rëndë. Forcat izraelite nisën të martë një ofensivë toksore kundër Hezbollahut në jug të Libanit, duke i përshkallëzuar edhe më shumë tensionet në rajonin e lindjes së mesme. Ministri i Jashtëm i Izraelit deklaroi se sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres shpallet personon non grata në Izrael dhe i ndaloi hyrja në vend. Ministri i Jashtëm tha se vendimi i tij është një përgjigje ndaj dështimit të Guterres për të dënuar pa më dyshje sulmin raketor ndaj Iranit e Izraelit të martën. Ai akuzon shefin e OKB-s se është kundër Izraelit dhe u jep mbështetje terroristëve, përdhunuesve dhe vrasësve. Guterres do të mbajë mend se një njoll në historinë e OKB-s për brezat që do të vinë, deklaroi ministri i Jashtëm i Izraelit. Rusia pushton qytetin Ukrainas Vuledar pas më shumë se 2 vitesh rezistencë, ndërkohë që 80% të rajonit të Donbasit është tashmë nën kontrollin e ushtrisë së Moskës. Ndoqët fleshin informativ në News 24.